revoltën kundër dhunimit kundër shkelmimit të interesave të 750.000 zgjedhësve shqiptar të cilët me datën 20 e 5 prill votuan për partitë opozitare. Për faqësusit, e 750.000 qëtarve trajtojnë në parlamentin shqiptar me praktika absolutisht staliniste, kriminalet të turpshme, përfajsusit e këtyre 750.000 qëtëarve shqiptar që kanë dëtyrë themelore mbrojtje në interesave të tyre, kanë dëtyrë themelore kontrolin e qeveris dhe transparentse nga abuzimet, përja blokohen, ju më hojët e drejt e fjallës dhe nuk lejohen të kryojnë komisionet jetimor parlamentar si një institucion themelor i parlamentit për të bërë transparentës. Super skandali Rama me Gonigal, apo Rama me Gonigal Gate, ka tronditur opinionin publik në shtetë të bashkuara, në Europë dhe në Shqipëri, në këtë super skandal, dosja shqiptare, është e një ansiet jash zakonshme për zbardhjen e të vërtetave rrëth këti skandali. Kjo dosje është historiku i korruptimit të kryës bulosit të FBI-të, pagesë pagesës së ti si vrasës për shkatrimin opozitës shqiptare. Pasojat e këti korruptimi janë të shumë fishta. Kongresi shteteve të bashkuara po heton dhe ne kemi besim në jetim në ti, por naturisht është detyr emergjente e parlamentit shqiptar të hetoj dosjen e tiranës në këtë superskandal. Parlamenti nuk ka dhe nuk mund të ketë. Asë një agend tjetër përveç para për para hetimit të skandalit Rama Kërështë me Gonigal. Qyetarë dhe qyetare, zëri juaj pra një a juaj, ka një rëndësi vendimtare për demokracinë në Shqipëri. Ajo sot është dhru në fiktivitet, ajo sot është irreale, por duhet se cilit qëndrojë, duhet të rezistojmë, do të bashkojmë të gjithë forcat tona për t'i dhanë për e meritur këti regjimi që nuk meriton asë një ditë. Ju e shifni ata që u struken në vrima miu me datën një mdhjet shkurt ata që postuon video të regjistruar a kohë më parë. Tani, dalin nga vrime e miut ku ishin futur dhe talen me qyetartë. Talen me protestën e tyre të arzakonshme. Kjo është morali tyre, kjo është karakteri tyre. Ndaj dhe sot nora pesë, Juftoj të gjithve para parlamentit të ndijohet zëri juaj, të ndijohet në sal dhe jashtësaj zëri popullit opozitar. Faleminderit.